Tani, duhet ju tregojmë një gjë që është pak e rëndë për në vjes, po do ta shohim, nuk kemi çfarë të bëjmë. Janë të të meshme dhe këto, gra, a kanë fëmijë vetë dhe çfarë mund t'i ketë bërë një fëmijë 3 vjeç? Kjo pastaj është një diskutim që nëse do ta personalizojmë është pak i vështirë. Por me siguri duhet kenë, me siguri duhet kenë një familje, me siguri mendojnë që rrisin familjen e tyre në mënyrë të e mbajnë në mënyrë të shëndetshme, por dhuna e shtëpi pastaj reflektohet edhe në jetën e përditshme. Shpeshherë ne mendojmë që fëmijët duhet ndëshkuar, mund të tërheqësh vëmendjen, padyshim, por ndëshkimi fizik është një nga gjërat më të tmeshme që nuk harrohen kurrë nga një fëmijë i cili nëse pas nesër do rritet dhe shumë shpesh në rastet më të shpeshta dhuna do të pjell një të dhunshëm dhe kështu pastaj do jemi brenda një rrethi i cili nuk ndalon kurrë. Unë e kuptoj që këto janë pamje të cilat jo vetëm janë konsumuar dje kudo dhe moralistët me këtë rast kanë bërë punën e tyre, por ne jetojmë në një shoqëri të dhunshme sepse unë mendoj që kemi një familje të dhunshme. Nën dhe bab të cilët rrahin fëmijët është më se normale, madje jo vetëm në ambientet e shtëpisë, por edhe jashtë shtëpisë. Ka një shprehje e cila për atë që nuk beson është e vështirë, por fëmijët janë një dhuratë nga Zoti dhe nuk të përkasin ty. I përkasin tjetër kujt. Gjë që do të thotë që nuk është prona jote dhe ti nuk mund të ecësh përpara me parimin që dhuna ka dalë prej xhenetit. Por ajo që ka mund të themi sot është që nuk duhet të çuditemi pse kemi një shoqëri të dhunshme ku njerëzit vriten me njëri tjetrin, pse do mundohemi që gjithçka ta zgjidhim me forcë, pse e kemi shumë vështirë të ulemi në tryezë dhe ta gjejmë fjalën, sepse jemi të dhunuar qysh të vegjël. Dhe kjo nuk është një pamje e shkëputur që duhet na çuditë. Ndodh në shtëpi, ndodh në shkollë, ndodh në kopësht, ndodh në rrugë, ndodh në polici, ndodh në gjykatë, ndodh për fat keq në politikë, tek ata që bëjnë ligjet, tek ata që ekzekutojnë pushtetet, ne jetojmë në ambient të dhunshëm. Jetojmë, por pse nuk marrim shembull, sepse ky rast është përsëritur dikur edhe në vendin tonë. Dhe pse nuk vendi është ynë? Kosova është vendi ynë. Po, por ka ndodhur edhe në Tiranë. Ka ndodhur në Tiranë, ka ndodhur në Prishtinë, ka ndodhur në Fërisa. Ka ndodhur gjithandej ndodh. Ndoshta edhe në këto momente që flasin po ndodh diku, sepse e para ne, siç tha kolegu, kemi në kemi lloj tradite të pajustifikueshme. Tjetër gjë është që të punosh me fëmijë do të jesh tepër i edukuar, i shkolluar, gjakftot, i kontrolluar mbi të gjitha, sepse në fund ditës, ata fëmijë janë objekti punës për... Dhe pasurimi i punës. Dhe është, unë do thosha, është retorik fakti që unë e dua fëmijën si fëmijën tim, unë jam nën vetë, këto janë fjalit të cilët në orën 8 deri në 9 është okej, për në orën 11, mbas 3-4 orë punë, të asaj gruaj me siguri, ka dhe fëmijë që nuk binden, ka dhe fëmijë që nuk rështohen si çdo doje ti. Po kjo nuk është mënyra për ta trajtuar një fëmijë dhe ndoshta kontrolli mund të jetë më i fortë. Nuk e di. Ka një aspekt tjetër, domethënë dhuna që ai fëmijë psoi, me drejtë keli tha që fëmija është imi, mund të bëj çfarë dua me të. Jo, në momentin që ti godet fëmijën tënd, ke goditur dhe fëmijën tim. Dhe kjo nuk është retorik. Pse? Sepse ekziston një fenomen që quhet toleranca e dhunës. Domethënë momenti që ti dhunohesh dhe nuk të ndodh gjë, pra ti mbijeton. Dhe ai tjetri ka zgjidhur problemin që ti ke pasur nëpërmjet dhunës, të njëjtën gjë ti kërkon ta bësh edhe me tjetrin. Një grua e cila godiste dhe i fliste ashpër për fëmijës vet tek shkolla e djalit, më pa që unë e shiha, domethënë i habitur dhe i thash mos e rrih fëmijën. Un kam timin, tha. Ti mos rrit tëndi po të duash, un fëmijën tim e rraf sa të dua. Tash zojin nuk e kam, si më thënë, më dhimë se fëmija ytë, po jo aq shumë sa mendon ti, sepse më dhimë se fëmija ime më parë. Nuk e kuptoj lidhjen. Ta shpjegoj, nëse ti rreth fëmijën tënd ai bëhet agresiv, bëhet i dhunshëm, dhe nesër pasnjëherë do të godas fëmijën tim, të cilën unë nuk dua për asnjë arsye të goditet dhe të preket madje nga askush.
Kështu që këto janë gjëra shumë më të mëdha se sa kjo rubrika që vogël, gjithmonë është diskutuar, gjithmonë janë diskutim. Mbase përmirësohet, po për të rrënjosur, çrrënjosur është një çike e vështirë. Mirë, pas pak do të kemi në lidhje me Skype një nga djemt kryesorin që ka bërë historinë e futbollit shqiptar, gjykimit futbollit shqiptar, Enea Jorgji do jetë në një lidhje të shkurtër, sepse dje ka drejtuar bashkë me ansorët, katër gjyqtarë, pra kanë qenë ata, kanë gjykuar ndeshjen mes Young Boys dhe Leipzigut. Nuk ka qenë ndeshje e lehtë për Enean, ka pas momente të cilat janë të vështira. Jam shumë kurioz, nuk e di Enea ka marrë vlerësimin apo jo, po jam shumë kurioz të shoh se si është vlerësuar gjithë skuadra e gjyqtarë. Besoj vlerësimet zyrtare merren pas 48 orësh ose diçka atje. Por një koment ishte e bërë që ka qenë gjyqtari më i egër. I egër. Si i egër, hëngri ndonjë lojtar. Jo, po. Vetëse po. Ka pas autoritet, domethënë kjo. Autoritet shumë. Pastaj do të kemi nga Shkodra një fermer. Një fermer. Një fermer të jashtëzakonshëm. Kultivon perime mjaft, por mënyra si kultivon qepët është fenomenale. Ai arrin të krijojë vargje me qep, po? Që arrin deri në 4 metra ka qenë vargu që bëri, por pretendon të bëjë një varg tjetër për 10 metrash. 4 metra. 4 metra një varg qepësh. Domthon, ky përveç se është fermer është dhe një thurës shumë i mirë vargjesh. Po. Gati poezi. Poezi me qep. Me qep. Poezi me lop. Poezi. Nga që reciton vazhdimisht i thon qepe. Jo. Ndërsa me që jemi gjithmonë tek Shkodra, pastaj ne do shkojmë në Shtetet Bashkuara. Po, dhe ka dalë kot fjala që vetëm korçarët shkojnë në ÇBA, se shkodranët kishin bërë name. Po, namin bëjnë, patjetër. Do të kemi në një lidhje Skype i Lek Negrin, është trompist, 25 vite karrierë artist në Shqipëri, por duke se ÇBA-ja ja ka hapur dyert në një mënyrë fantastike, duke marrë tepër çmime dhe çmimi i fundit ka qenë ekskluzivisht nga Joe Biden. Po. Nga Joe Biden. Po. Kjo është arritje shumë e madhe. Është arritje sepse Joe Biden ja ka dali nga banja. Fjalët kështu thonë. 4 ditë të fundit është nuk gjente derë, jo se kishte ndonjë problem. Duket janë lëra, këto janë lëra që ti dhimbse amerikanëve ta votojnë. Me siguri. Strategji marketing. Lega është një nga muzikantët më të njohur tani për sa i përket muzikës jazz dhe luan me muzikantët më të famshëm jazz të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Goxhari. Ti e kupton se çfarë është. Ndërsa në fund, pastaj në studio, do të kemi Valbona Laskun, e cila është shefe operacionale në SDA. SDA është një projekt që ka të bëjë kryesisht me teknologjinë. Dhe sigurisht ka të degën e saj në Shqipëri. Dhe do kemi gjithashtu në studio Adrian Sulo, i cili është këshillues karriere dhe rekrutues në SDA. Pra do flasim pak për teknologjinë, tregun e punës që kemi në vendin tonë dhe se sa preferohet nga të rinjtë. Flasim pak për IT, të kështu me radhë. Shtap një treg me të vërtet shumë interesant dhe ka njerëz të cilët jetojnë në Shqipëri, po punojnë për llogaritë kompanive të mëdha të huaja dhe pagat kuptohet i kanë si Norvegji, fjerëve. Dhe pastaj bashkë me Florencën sot do gatuam një sallatë me patate dhe karkaleca. Një sallatë që i ka të gjitha vlerat brenda. Me patate të zjera. Të zjera po. Po, okay. Domethënë në foto ne i kemi patatet pure, por që mund të bëhet në të probleme, edhe patatet pure të zjera. Ne kemi patate. Po, pra kemi patate. Shikoj karkaleca deti apo nga ato karkalecat që kanë pushtuar qytetin? Jo. Ato që kanë pushtuar qytetin ishin deri në korrik, pastaj sikur u zhduken. Nga që pash Florencën që po ndiqte karkalecë, po pastaj i ngrirë. Jo, është karkalecë deti. Atëre. Eugen Bushpepa, maska e madhërisme. E madhështisë. E madhështisë, më falë.